e që tashin agoti. Robi plaket, kur don vet, se nisha. Pse? Se Frozina nuk është sonte me neve, ja këna dhonë të lirë, se ka pi shumë për fest flamurit, ja unë e kalume, pët ka zej, që le kishë bo flamurin. Jo, Frozina se ja këna dhonë të lirë, edhe bendi, e një lodha që shini, unë sonte kisha pos qef që ju me mguë, mos me bozhurëm, se jam 24 orë pa gjëmë, so jam këthy prej Zvicrës i lëth i këpët i raskapit, po që me bo pe vlo për i dore njeri putet me fënue. I përshëndes bendi edhe të gjithë juve që përna ndishni në Klan Kosova, Robi, plakët kur dënë vetë, diaspor të ho zemrën. Sonte du të me posë kujdes, du të me bukë këtë gjani farë moderatori, se sonte e kam një mësafer që është futbaler. Jo, po është këtë gjani më të mirët me këtë farë zanoti. Shkojmë na si gjdoherë me shpënzëra. Mësë në lorë zoti pa ta, se pa ta, kë emision nuk mundët mu, që e vetë e mentorin Badjova, s'kur s'din me taloni për gjigje. Bravo! Më realizu! Bravo! O, valoj, së më bikin men që kjo fjose, për që të kësha vetë. Po, ama kur... Kur ma shumë s'kum posë nevoj për redrejnë. Shpirti mu ka lodhë. Edhe i kum posë dhe thmi. Pse bre, s'ko sen ma thmi se thmija. Po pse vesh thmi të në shqiptor kojnë në aeroplan. 32 orë i kum bo Prishtin, Melbourne, në Australi. Zoni thmive s'ju ka ni. Kur bre heq, nese kjo... U ledh pak me rima, në 32 orë në Australi, asë një zohë fmive s'ju ka ni. Asë din mi majtë në aeroplan, asë din mi mashtru, është e vërtet që shtypja vesh të kretë, po besëm veç të mitë e shqiptarve qaraveshën në aeroplan. I kum posë një 3000 ropa, kur s'ku mujtë me flejtë, po... Ska lidhje, mirë se që kanon në Kosovë, ata e në dvinë sa ma shpesh. Gëzohën që po vinë e për tasin e kajnë. Këto babuka e thamë nëse tash. Lashko, mu i feste po vjenë. Mës harëni me festu mirë, e me ardhë, e me hangër, e mu vesh mirë, e me dalë, e mu dukë mirë, se i kini kushtet diaspora. Po për me festu, mës peni gjithë shka. Se ko edhe alkohol falsë të të na, kështu që pini diçka që është kvalitet, e pse mësë me pi lashko, e me pi redrejnë, me të bu energjik, e me festu mirë, para se me shku me ro me flejtë, mësë bini me flejtë, vishë është ro, po pini ujë, dea, se krejtë që atë alkohol që e kini pi, pas të ruhërsh edhe nesër që është tip, tip top, jashtë babukë, kështë atë e se diti. E, për stiliumin që me full, veç e prishi. Stiliumi pra është në katën e dytë në Albi Mall, një butik me 12 brende botërore. Ani për ma bëna ty një pëntore, tha valla Robert, ki stil. Aten se pizgjedi, që pizgjedi senet për më veshtu. Thash po, kjo vetë është stilium. Lokali uj edhe emni i butikot, kështu që ku mës me posë stelion e. Kështu që mës u menoni fort, sëdo mës për festa, ku me shku më vesh, se i kini 12 brendet botërora aty mëna. E, me portu të sponsorave shkojmë avon, une kisha fillu me temat, e përson të temat jenë kështu. Jëmë konë në Zvicër, edhe kom qenë bashkë, e kësha pasë që me përshëndet, e kom një shok, një kolegë, Koki Surle, që im shën Surles, e i bën do remiksa, edhe bën atmosferë shumë,
edhe ma boni, thak, që me përmenëm si në thore, diçka, din aty, din, se kom jaran të mirë, edhe jam lin me përmen. Edhe këse, kum po që të foto, më ronë men. Këto bovakie dhe e kena postu njëherë, po s'ka lidhje, kjo shkon për kokin. Kokin është i martum, e, kokin e kena shokt mirë edhe është i martum, po s'ka lidhje. Kur sukon i martum këtu, u shtreke për sul, surlagji kujdes se e myte. Se këta e në sulin fry sulës, edhe, po tash me femën do të ndryshe bale. E tjetra, jën do babalar që e kanë që ashtu një farë, adin jën të lirë me thmitë të tënve. Edhe, nashta, kanë njërë dhe bua nërvaz edhe për dorin qëtu fjallë, së është veç Roberti këtu që fullë, fleshtë, po, babi, me mesaj, babi, bimi do pare, babi, tja ka shkupisht, bimi do pare, baba pak si nërvaz, qëre përzigja tina, do mëtë, po ju ko kështë fleshtë bre, a vetë po dhe do mëtë, a ju ko këtë fleshtë bre, këshëm tranut be, ty 50, aj 20, aj 70, e nese, tjetra është kështu, kër shkon të peshkosh, pas i ke pi 5 bira lashko, Ljoqka, ja ka këthy shpinën, liqenit, a ljumit, a që është dhe kjo, dhe tu peshku në bari, halal i koft. Po kresurja o dalbe, se ka plët dhe që peshkojnë, a është e vërtit, babuka, që peshkator shumisa shkojnë aty për fanë, kështu për me... Po dhe dhe i nëzojnë, peshit ma një ilshojnë. Shumisa ilshojnë. Po dhe tu prej molin, kujdesve më se prej një molin, se nuk konë regull që po bani. Se do mos të na këtu e i buen qëto sene, edhe tash aj i shkretiq që e ka molin e vetë, u do është vishë me shku në shkollë, se këshin prej molin. Se e ka shkujtë, konë të nëzo në malë që tu e la. Konë të nëzo në malë që tu e la. Po, aj, të menu ku është mërë Ela, një që i këtë e zëzvet Ela. Po, ajo Ela ka shku që dhe djetë i kënë jashtë të këti kur, aj, të menu që të në malë këka Ela. Nese, miro me shku në shkollë, edhe nëse ki malë. I puthë mitë, bësh goti, edhe nisësh në aeroport. Kur të gjelë, pasoshin, të fleta e vizës, shlogat bjenë. Pa me post djallin sementuari kërë koni vogëla. Kaj që ka bobe kë? Të i ro vjelinës me pasaport bobës vetë. Më tela, këtë të qitë ziza tela. A kemë edhe një? S'kemi, për dhe ta Dea. Eh, për ndrysha Dea, po ka fillu me ushtru. Fitness, as dje keni po, se adin, kërkush nuk e shekto, unë shpeshe përmeni producentën tonë, po, ma mje që shpeshe e nëse po të kalëzaj, që shka po njetë kjo vera 2023. Bartoleta e por shkon kështu, dy shok të bo laf, të bo mua betë, për dhëtë, Allah ile, qyshe mërë, vërës që të ka tratu gruja. Tha që, ta shkova një natë, në dhëmë fjetis për shtrinë, dhe hajtë ashtë tja kalëzaj për asë me flejtë, tja kalëzaj një vetë të rëbërtit grusë, dhe veç këtja ka njësë me kesh dhe kësh në normanë. Qështë nuk kanë dodhë? Ska mujtë më dëru, ajtë e qëllë, ua të rëbërt e ki njështë, edhe kam shena vetë. Ajo, i doshër, femnat frajerit, të dashurit, i dashur për i bojmë 3 vjetë që përkallojmë. Kure ki njetë me mjeftu me familjen tone? Hamdia, valoj zemër kru janë punë, fmi janë shkullë, qështë të spëmën gjeri njeri ku valojnë. Një djali i vogë gjithmonë kër ka dashët me kryjë nevojën, ka thonë, non, hajde se du mu pëshurë. Edhe nona i thotë, mëstuja shtë se more, a të bjen me shku me buj dikon, a ki me shku me safir dikon, është more, ashtu mi përdora të fjallë. Po që ishme dhonë, o mamë, po gjoje be një fjallë anë e gni, po më fëshklohët. Edhe unë e babi, e kuptojmë, edhe qënë
njoni pi neve në toalet. A qëllojmë diku në restoran, a qëllojmë në plazh, a qëllojmë në mësafirët e dikush, qësh është të mamë, me thonë, o, më ka kopë shura. Veç, thë mamë, për më fishklot, edhe na e regulojna këtë punë. Mas diove, lëshka, të gjyshe dhe gjyshja, e lojnë me bujtë, sa ta e në shku me një dorsëm. Bjen me flejtë, ta ma në i mërë gjumë i gjyshën dhe gjyshën, kër kë lëshka, o, gjysh, për më fishklot. Ai trosë më në bëthën flejtë, që farë fishlumin dytë natës. O, gjysh, për më fishklot. Flej më rëset që edhe gjyshja pa qef me hopa tensionit e me nëzim urë gjumi. O, për du me fishklu. Ani fishklej bre një pijem gjyshit në vesh e më steqojna gjyshën. Vesh i gjyshit skurjel. Njonin në bonk. Mirë dita, herra me pagu rotën e fundit kredis. Për atë kolicën e fmive që e pa ta marë. U, sa mirë. Shumë mirë që e pas ke kry kreditin. Qish është mija? Mirë, faleminderit. Unë jam. 16 vjetë kredit për Nikolic, cësin bonkat, cësin! A, dhe që kjo shumë e furtë. Këj shia, që ish bra lepin i më ngrus me bëtë reken asë për djenë mora, apo të shumë për dritare. Ju mërë që me morë more, për dhe ke mu pëm një mëmë kër piloj e në tëne. A, ma li, a, lëvë që pashanon, e dënë grune vetë fërtë edhe i një mënë. U kry puna me Barceleta, tash veç muj me shku me vjedh kuleta. Kthehemi pas pak me një musafir shumë të mirë. Pra, me shumë knatësi, eftojmë në skenë Bendi Anigoti. Please welcome Resul Sinani! Bravo, Bendi, lidhje së pëkini. Resul, mirë se irë dhe. Mirë se ju gjeta, mirë mbroma. Falim deri që ke gjetë ko, së dhe ti ka gjatë bizie. Në fakt, po. Për që mu ke bu një farë modeli, po më duke të për je bizie dhe ma shumë nalë të Andrej që qitë mikrofon. Se për thu model. Unë e punoj këtu edhe tonë mjeshtër, edhe kësi i montej mikrofonat. Së mirë. Ja, matë furtën e kanë ata drejturat e shkullave. Që në nëmit maturës, edhe kër delaj me full tash, e mon mikrofonin qëto. Ti jalë shën zonë atja e bën mikrofoni, edhe së full, hëtë se këti tutën aty. E të mënë, kup, kup, kup. Drejtëri shkullës, drejtë që e mon me thonë, 1, 2, test. 5, është mirë me thonë 5, që mu një edhe sëja dhe këtë, për kanë këtar, e për këta që fullin, që ti që shbone, 1, 2, 1, 2, Nomi si shbo. Ajë, ti më shënë mikrofoni, kop, kop ti qëtë zë shnika të tokë. E më zdo një piteme, që thash mu ke bu një farë modeli, ti gjithë mu një konë lo qka manë, po, apo nga të regonë, qka ke bu dhe qyshje të ja dollë, që qështu fit, a dietë? Me të kalëzut drejten, një 15 vjetë, ose ma shumë kam qenë bi peshë. Kur nuk kam pas ma pak se 105 kg, e shumizën e kohës në bi 112 kg. Si vjetë u bë bëllë, thashtë ta marë malin. Edhe krejtësisht bi jo e kam hekë, do me thënë. Ecje, 3 herë një afë në gërmi, kjo është receta, apo dieta që... Po, dhe po, po, po. 1 herë një afë të djelave hiking, do me thënë, ku do që mund në me shku, në gjitha majët e mundshme gjatë verës kam shku të maleve, edhe ushqimi. Dhe më thonë, dikur jetoja për me hangër buk, e tash ha për me jetu. Dhe më thonë, i bjen një 20% tash ha. Veç bravo, së është shumë probleme dhe... Për 2 muj, i kam hek minus 17 kila, ose 18 kile, edhe është shumë interesant se kërkush nuk beson se i kam hek kështu.
Do më thonë, kjo po ndodhë që më bëjnë se e ke... Atë operacionit që më bëjnë, po. Luksin, zdi e ke fut një farë baloni, ose, ku di, qëto... Krejt qëto që apibojnë, që i pingushtojnë ato ketë, ata, po vjen shumë keq, që pe thomë kështu live, po nuk po dukën healthy, një një vjetë disa pe marin vetën. Ose janë të lodhur, ajo është, ja kanë hek një copë. Po, ose 40 kg, mi hek për një herë, trupi sumsu, e kështu që ti s'po dokësh, ashtu kështu që... Falem dirit. Po, shirë që e ke hup me, që përthu, me bio, kretë komplet, që ashtu pa hongër buk edhe tu hec, a i alom me shpi, atje, ku e ke pos, atje... Periferi, po. Më stja përmenim emrin lodgës e mani... Irritët shmimi. Irritët shmimi dhe me njëre mori... Me njëre me kuptojnë mani që e kim bërni shmin. Bërni te përme. Bërni te përme, po se datë atje, po. Edhe aty ojri poster, edhe... Po dhe mek me hiking, se kom provu, është kogja shtirë. Asnjëherë. Interesant është. Ti duhan nuk pin. Jo kur. E, që ato po thonë, duhan nuk pin, une me kondicion nuk jam keq, po... Neve edhe na bëndëm, pak na që... Jeta e natës në për diskoteka të knue, edhe vetë e pim duhonin, kështu që neve nga bëndëm, ojri poster. E ka post, ha? Kur kaloni 1000 metra lartësi, e kini problem. Problem është, definit. Dhe me pushu pak. E ka post indjerit cima atë humorin që edhe e skerin, e qënë lecje, e qënë të hajde bre në gërmi, se si e mirë diçka në e këne në ertë poster, a e qënë të edhe e skerin edhe në spuha të i merë kërë kështë që kemë unë kënoqë. Cili epizod i emisionit tënë ka posë mas shumë të shikushmeri, kështu aji... Ose... Po dhe tash, mi njerë dhëtë me përmenë edhe cilin artist e ke posë aty, ose cilin musafir e ke posë aty. Si epizod në tërsi, tërsi, një tjubë, pa konkurencë është epizodi me Shevqet Krasniqin. Po... Ndërsa, si pjesë të shkurtra, në Facebook, është epizodi kërë ke qenë ti? A, po, kemi qenë Eriona, une, edhe po. E që i kam prej copa, po. Ato copa ndoshta kanë shku nëse i shikon mbi 10 milion shikime. Më të veç një video është 1.2, një tjetër është 1.1, e tjera, e tjera. Qashtë, unë i kumpo dhe në TikTok që i kanë nda atë pjesën teme, shumë vene. Po, në TikTokën nuk isho se s'kam TikTok, veç më pregojnë që sa bënd scroll vazhdimisht dalin videot e emisim. Pa dhe me Shevqetin, po, ose kanë qef njërës me për cilë dhe me... Ka qenë vetë maja, po? Po, veç aji, ka qenë, po. Bravo. E kishët ndru pak... Dizajnin, po, me tavolinë. A pe ki ma mirë, a pe ki kështu të bëgjush se... Në fakt është ma komode, burë edhe ki ku i len letrat, edhe ku e vend telefonin, edhe sponsorat. Edhe sponsorat dhe këtë si e nullë, se ashtu po. Atër ku kom qenë, une këtë qenë të që është balë për balë neve, ma shumë mësafer, edhe ashtu ka qenë interesant, po më duket edhe besim dina ta që kishë fu tavolinën. Po. Me një përpode, kjo është, na, këto këti kemi po prej Amerikanëve, Francesve, late night shows që janë, po më duket që ma kanë fëtë bëllishe qëtash, shtu që po thuti i kiku milion senet, po. Atë mungon kua kër i kje dhonë lojme në drëtë kë, a je tash më mirë? Unë njerë njavë i jap lajmet edhe tash në atë vëtë, më thonë. Vashdoj me mbajt nga njerë njavë. Ndo njerë edhe dyherë njavë, mirë po shumicën e kohës nga njerë njavë. Po koha e RTK-së është kohë shumë interesante. Unë do të toja ma shumë mungon koha kur kam filluar të jap lajme, ajo ka qenë në koha vizion. Sepse ka qenë fillimi në vitin 2000 në koha vizion. Do më thonë, ajo kohë është e pa përsëritshme për mua, sepse popularitet dorën zemër ishte automatik. Ke parasysh tashki me dhjetra televizionë, ki dhjetra mundësi për mes rrjeteve sociale që të arrishte këtë publiku. Atëherë ishte KTV, 21 dhe RTK. Në mbrëmje, 2 orë prisni njerëzit që të nashihnin neve në lajme. Dhe ajo ka qenë periudha që lidhët e me nostalgjinë, natyrisht. Demek, ku ka ndodhë kjo në RTK, anë në koha vizionë, Gjevreku që të kam betë? O, në RTK-m kam betë. RTK? Po, Robi, në ca ora transmitohet kjo emision?
15 natën është kjo po. Lirësh, kjo është late night. Unë kam punu prej 7 mëngjes, prej programit mëngjesit, pastaj emision para ditës 10-12, emision pas ditës, lajme, prime time në ora 11, ka qenë edicion i lajmeve Blitz, veç mas orës nit natës nuk kam punu hala. E tash që ku doli edhe të emision jytë, në gjitha termine dhe mund shme kam punu edhe kam bëhe emisione. Në program mëngjesit, gjithmonë është problem, sepse deri sa zgjohesh, derisa ta marrësh veten. E vërtet. Truri nuk funksionon si duhet, sado që i pinim nga 2 ekspreso, 3 ekspreso e tjera, përsëri duhej kohë. Dhe po në program mëngjesit gjithmonë kanë ndodhur kiksa të tillë, domethënë probleme të tilla. E ajo me gjevrekun është prej momenteve kur unë mas shumë i kam qenë në siklet në fakt. Sepse njëri prej kameramanëve tha, doni me angër gjevrekun, kur smirsha, po hajde mora një herë. Edhe në mëngjesit, po, edhe po. Edhe në mëngjes, sa e fusë në gojë gjevreku. Rom, thot ajo është për djetë, po pa po. Regjia, thoi, nuk përshkon muzika, po. Direkt në dalje, kur e shumë vetë në dalje. Tash, asta përbi, asta heq. Plus, isha shumë i ri. Tash, me mdojtë, e pas mdojtë, e? Ritni, e ha, dhe më thonë, e kaloj me hirështë. Normal, ki përvoj, po normal. Po atëherë, nuk e di qësh nuk ndollën sytë për vendit. Ka qenë lojme, ta kanë qenë? Jo, mëngjes. Duhet i ledzonim gazetat. E din atëherë i ledzonim gazetat, titujt e gazetave. Kështu që kjo ka qenë ai momenti. Po, po, s'po funksionon diqka muzika, shkojmë direkt me ato, tak ti, ato. Asme, nuk e di, ka qenë momenti si kleqë. Gjendet YouTube diku, për mdo këtë. A po, a, është po. Ta shpo që pëthojë një YouTube-a këto e kretë piqesin, kujna i ndodhe dikur vonë kjo Adelina Hasania, kështë që urdzu. Po, ajo me baklavë. Me baklavë, ajo, ne përdojë, dhe shkaj. Gjera që ndodhen. Sene që ndodhen, po, është e vërtet. Po, miru, e kur je drejt për drejt, nuk i ka ikë. E, drejt për drejt, ku je nuk i ku ikë, që pëthu, kur je gjerem, prejhen ato, edhe regullohen. A po ki ko me vizitu të je nga Opoja, apo? E këtë rëgu dhe 100% e për emisionit e tu jam a herët e këtë. Qështu që folë me gramatik, a i flasin gjithë në poj qështu, apo? Jo, nuk është se flasë dhe unë me gramatik. Shiko, Opoja e ka një gjuhë shumë të pastër, shumë të veçantë. Dhe të kun kanë ndiku, e them, ose e kam thënë mirë të vazhdush me televizionin shqiptar, sepse gjithmonë edhe në vitet 80-a, edhe në vitet 90-a, ne kemi patur mundësi që ta ndjekim të vëshën, radio televizionin shqiptar. Dhe kjo ka ndikuar që naturisht kemë ma shumë kujdes dhe ta zotroj gjuhën. Po përveç kësaj unë kam studiuar gjuhë dhe letërsi, dhe po jam të ai grupi gazetarve që kur filluam pas luftës, synonim një gjuhë sa më të pastër, sa më të unifikuar. Më pastaj ka ndryshuar gjëra, tashmë jo të gjithë flasin në gjuhën letrare, edhe unë nuk flas në emisionin tim, pra... Po, e kumë, e po. Pra shkoj tek ajo gjuha funksionale, që ta vë në funksion të audiencës dhe në funksion të ati që e kam misafirë. Po. Më thonë, flasim edhe gegnisht, nuk është kurfar problem. Po. A menon që është... që nuk t'inglon fani nëse flasim që është të gjuhë letrare. Ti e kje edhe emisionin pak që është ma, ta është t'u ka bo show me audiencë, me band, edhe mësafir, ka njerë për të qëllojnë kështu që janë fani, e për të regojnë ai Barcelet, kështu që unë menoj që kjo gjuha jonë, adhe kështu Kosovarë që e folim, për shemëll, këmë provunin i Barcelet, për shemëll, me thonë Hamdiu dhe Samiu, i kënë këtu, i kënë atë janë, nuk vezë. E vërtet. Oshtë e vërtet, po. Pra na duhet të komunikoj me audiencën tonë, dhe audienca jonë primare është në Kosovë. Në Kosovë e në diaspor që të gjithë të flasin gegnishtën. Kështu që edhe ne duhet një përshtot, po, dhe në malë, po. Atyrisht nuk duhet të arëndojmë në atë nivelin ekstrem si që flasin në përmahala, mirë po, një gegnishtë e funksionale. Pra, me vizitu o pojnë, apo ki koha, apo... A e kje dikon atje? I kam familjen atje. Gjithë familjen, fakt, është njëri vla me babën edhe nanën, agjallare, gjithë fare fision atje. Gjithë. Shkoj ko pas kohë, po nuk ka që shumë kohë, për vikendën në njëherë. Ma shumë vinë ata këtu? Ata vinë, po prindë të kanë problem, se nuk ju rrihet këtu. Janë mësu atje. Janë mësu atje, s'kan faj, po. Mas ditës dytë fillojnë minumru ditët. S'kan faj. Shola i ki mirë me shëndet, edhe gjithë familjen, edhe gjithë opojën e për shëndet, si mëse e përmenëm.
Dhe Mek i bu kogja marakli i hikingut edhe i sportit faktikisht ashtë, apo del edhe më vrapim, apo vetëm hecje? Fillimisht veç hecje. Pastaj fillova një 20% vrapim, e ka fundi, bashkë sfidova vetën para një dy javë, 70% stazës e bëra vrap. Edhe thash, e Resul, he, t'lumt, para 2 muive, ose para 3-4 muive, as andër nuk e kam pa. Por nuk është që e ngarkoj vetën, me rëndësi është që me mbajtë aktivitetin. Bravo, bravo, kjo është njëtë si në palestrë ose në fitness, që tojmë, na në Kosovë, fillimet jenë qashtë shtira, për shemë, mu kapë në atë shqipë kënallë, atë që bojnë këtu për shpinë, ma shumë se dy, po ta garantoj asë njërë, edhe pëse mundët me qeni fort për durve dhe për trupit, kështu, nuk mundët mi bo. Shkona e mas 3-4 muje i bon 4, 6, 8, atë në shkon të urita, njëtë është shtu edhe si mvrap, atë në kondicioni fitohet, po ti, më se nalë se ti për, edhe për televizion, po të ka hia, po këpëton, edhe teshat, edhe krejt. Për në fakt, duhet jetë respekt edhe për audiencen, e vërtet është. Bashë është. Operacione plastike s'ki? Jo, nuk kam. Nuk i, s'ke pas nevoj me bo, po që pas nevoj, po nuk jam kunder operacioneve plastike, flokët i kam bjell, ju kam tregu. E, pa, a futët kjo në operacion plastika, jo, bjell e flokëve. Jo, operacione plastike, po më dojnë, ndërhyrjet, huna, vesht. Jo. Oshtë ka qeni një djallë, oshtë një kanktor, po më stja përmeni emrin, edhe i ka bo vesht operacioni, pa të bo para 20 vjetë, kanktor, super kanktor. Nuk duke të keq, po që për të ti skena e lypë që ato, dhe unë i kuptoj edhe femnat, edhe kanktorët e stratës, edhe si gjoksin, si hunën, si dhëmë që pibojnë, pse mësë mi bo se jenë skenë, ta në konë të shikojnë. Edhe tjertë, po, si do mësë e stratës. Televizion i e donë. E donë televizion i. 6 djetat, 7 djetat kanë fillu në Hollywood, dhe ata që i shohim ne gjithë kohën duke njëtë, nuk është se nuk plakën, po kanë, dhe më thonë, ndërhyrje, po normal. E rëndësishmë është të mos exagerohet, për mendimin tim, po, mos me gjerohet. E rëndësishmë është të mos bëhet karikaturë, sepse në qovë se i regulon disa gjëra, pse jo. Na asë mobiljet nuk imbajmë gjithë jetën. Po prishën mobilje... Prishën, ose ishë po prishën, më ndonë mindru, me zbukë pëse mësë me bodhen edhe në vetë, po, e vërtet. Jo, a i shkreti kishë pas boqët e në qatë kohë, dhe a i s'ka mujtë me lonë tash muzikën, ka qenë gjdo vikend zicën në diskotekë, ku kem na edhe Sabri Fizullov që e përshëndesin, edhe a i dulë kënoj, super kanktor, kënoj ke live, në tonalitet e shumë të larta, e bërtit ke, edhe kër u këthy në... Kërë këthy në garderobë, aty në backstage, e vënoja trakën, aty në praptë, si këshinë thonë doktora, dëshme majtë një muj, atë trakën, se mujnë mu qkipë. Edhe, a që Sabri pak i lodhën për rrugës, edhe, diçka si i shkoj nërë, vaj, tha, qa për bërtet, qa për kërën ka që nalë ati, si thamën. A di që të qka për në veshtë. Si të i dhonë zërë, dhe me kështë në veshtë, jo, jo, tha, i kam të kipë në mirë. E nese, kështu që si e mjasë nga kundër operacione, veç doku në mirë, doku në mirë. Me Barculeta, kemë sutash se kogja po të vinë aty, shpeshë dhe mu për më dalin aty edhe të TikTokat edhe këto në Instagram, po të dalin në stop liber o deli. Në fakt, nuk ka Barculeta që qarkullone që në rjetë sociale që si nuk silët edhe kamën, se i kam do shok kështu problematik që veç... Veç, qojnë edhe javë, po dhe po. Për cjellin. A kone e Barculeta për opojen me... Dishka kështu... Ka plët të bëjës. Se unë jëmë këtu për Gjakovë dhe Drenicë. Oke. Në emisioni jënë, na i kemi, jo të ndiri po këto licenësën, i kemi veç për Gjakovë dhe Drenicë. Dhe për Drenicë. Gjakova mi nisin vetë, edhe sarë përshkaj me përfëndu. E ato e kanë të mirë, Gjakovarë që knaqen... Knaqen se vetë i qesin ato, po vetë. Po, edhe me Drenicë akë këmë shumë i ato. Po, e një vetë mirë jetë pak i jënë të prejkë shumë. Edhe Drenica, kush do që qëllën për Drenicës, Reber, këna posë ka gjani farë respekti për ti, për po në angusë. A dhe, o, vlo. Ata të regojnë një për nusën e opojës. Hajde. Një kur, kështu. Të ne u amarin dorën nusët, ha? Edhe të ne, kështu që amarin dorën... Edhe kur hip një nusën autobus, ishe të gjithë rendë edhe pre fundit gjithëve u amarin dorën. Kur mërin të shoferi, shoferaga, thot ti vazhdo se... O, ty shë më nga dore, se nga me qovë neve këtë. Gjithëve dore.
Aja ti shakon shaferën. Jo, një tjetër... Me komë kështë. Një tjetër nuse o pojës kur hynë në autobus, i hek këpucat. Edhe kur del, ma ndej në fund, atje, thot, ku janë këpucat? A i ka rru. Kanë me ma marri natë, jo, poja ditë e mitë. Asë njerë. Asë njerë. Unë me ndoj që... Hajtë ditë e mirë, për shikon e kërëja. Unë me ndoj, po, që ajo shumë një... A ka qenë e lodhme, a ka posë nëj punë që i karonë menë mani që me bu me vazhdu në zgotë të intervista, shiet që e nalin midis rrugës atë zojen. Qka me ndonë zojë, kështu në shtërë të qëka ajo, zdi që ka qenë pytja. Fa, unë me ndoj, për i karonë menë që me bu me zgotë. A, përfitej t'i qka unë e piksejëm. Hajtë ditë një mire, po shqitë fanë, hajtë fanë mjesë ditë një mire, po shqitë fanë. I kalonë i kanë qitë popuj tjerë, edhe ma divi që në përshtot, për shamëll, se edhe në Shqipni, në vend Gjakovarve, ishën këta Gjirokostra, që që din kameramoni Gjakovës, e din mi njerë, kështë Gjirokostra, pa shahabër nuk e për njerë atë për Gjirokostrë, për ne i kina morë, jetë ja muzikën, edhe kavoja, kavoja dhe Gjirokostra, nese kavoja për qilojnë durët, për pipermosit, doktori kavojës, pacienti i Gjakovës, jo, për i hajde që i trëpojës, kër u shku, mu kontrolu për hemoroideve që i ka thonë doktori, do është mi morë që tu gjithdo natë para se më ro me flajtë, pa shazë zëvëtën zdi asë kom kujti e thamë dhe mjenë morë edhe së pëtisha që po përdarë ka këtu. O vlo, të porën për të avendusione edhe ma ne, ne esën më dëshme e po vetë të qysh, po 7 ditë kimi morë që tu. Edhe kër shkon të shpia, i thotë grus, ne esën mën, thot mere vendosë ma se qështu, edhe e gruja një dorën kra, edhe me a vendosë. Thotë, po, thotë, ku e dorë atjetër atin, atin pëse përmanon një dorën kra? Ha, po, me të majtë pak të edhe me të a vendosë ato. Ku qa paska e, thotë, qa kjo buri e më thangë, në regullo, kënë në regullo, u fota jo, vendosë. Jo, mëre për ato, po, thotë doktori, thotë të ti durë, thotë i pasita. Veç e njëhon ato, kur njëta i femëritës s'ka hekë, më nësën. Se është terapie dyfisht, edha, jo. Ejo. Resull, kone keni tash aty këngëtare që po këndon se sonë të nga mungër neve Frosina, me këndu në i kongë, e ju kone keni kështu që se kini posë ma hirët hona... Në moment e kemi Roza Bytyqin dhe Diana Toskën. Shumë mirë. Edhe Ardit Tafarshiku ko paskoja. Shumë mirë, po i ndroni vina të rrë shumë. Ndrojmë të emi dyherë një afë. Po, super. Shumë mirë, na kemi Frosina Muin, që sonte s'ka mujtë më ardhë. Edhe ja kemi dhonë të lirë, faktikisht, ja kemi dhonë të lirë. Na e kemi edhe një pjesë të... Ti ma din, këto se me kur po komë më safirë ti e shtu, po vjen keqë që e komë edhe këtë partë tu të sponsorave, po o ti ma din o kërkëshës. Pa sponsora s'ka. Prej Bërnicën Marigun, këgja largë e ki, po nashta je konën shëratan që për që nëjë ta kemi anekne, po shëratonin, pra më saroni diaspor tash për festat fund vitit më ardhë, edhe mësi ngushtoni kushërit, ose ju që s'keni halo shpia e banesa, vendoseni në shëratan, rrëni si zëtni, pëshëni si zëtni. Spa, restorani, s'po flasim për dhoma, për dizajn, me të natë mirat në lojgjën Marigona Residence. Edhe solosi, ullset, na ku jemi, tullun, kjo lampa e bukur, shumë dizajn të bukur, kilometri 4 të Prishtin Ferizaj, mëse në një pa vizitu, super kvalitet mobile, nëse dhe një zbukuru shpine juj, se banese në juj. Gurenja, për Black Friday, ju kanë dhonë pare, qa që kanë qmime të ollëta, tash për Black Friday, ju kanë dhonë pare atëve që kanë shku me bledhë. Sene, para më në qaqë. Qaqë, po, qa kënurisi në gërenje të pënu. Po, kvalitet edhe me qmime shumë për toke, më seleni pa e vizitu gërenjen,
Faleminderit Gorenia që jemi neve. Eriskomi, ju bizneset e Kosovës që jeni në diaspor, dashmoni rahat falni me Eriskomin për me reklamu në Kosovë me çmimet më të mira dhe zgjidhje në krejt mediat. Golden Rent a Car është një rent a car që ka makina 2022-sha në aeroport të Prishtinës edhe në aeroport të Shkupit. Vjen në Shkup e merë rent a carin, mrinë në Prishtinë, e dërzanë në Prishtinë, era new car. A din ajo era kur e blen kerin e ri, nese a keni pas në njoni për juve kert 3 kur keni blet 0-0? Jo, a, është shumë djenje mirë. Unë e vish njerë e kumë blet kerin e ri. Edhe mo kor. Jo që, po se di, s'ki e sop. S'ki e sop. Ma mire me një të përdorën me kilometrat në drumë. E kanë mësu, edhe mu... Jep edhe kanë mësu me bëndeshe, a i stutët majker. Ka bëndeshe, a i rëtullu një. Edhe po, Golden Rent a Car, faleminderit që jemi neve, e na vazhdojmë tash me Resulin, me na tregu, a ki me ndryshu diçka në emision, për shumë mësione që i kom dhe ideja në sezonin pas janarit që i kemi për shumë? Oke. Robert, për dy sezone unë e kam bajtur njëtë emisionin dhe si vjetë kam bërë disa ndryshime dhe ti i thema herët, prandaj nuk dua që së shpejti të bëjnë një ndryshim. Në këtë sezon kam hequr jetën, që ishte me pytjet e jetën, dhe tani e kam Albanën të premten, virusin e kam të hënën, po ashtu e premtja dalon prej të hënës, tek e hëna ne më shumë kemi tematika dhe personaje që flasim për tematikat ndryshme, kurse të premten fokusohemi tek personajet, do më thonë tek historit e tyre, përjetimet e tyre, jeta, karjera e gjitha këto gjërat. Nuk është mirë të bëjmë ndryshime që t'i hutojmë audiencën, po është mirë që të arrisim dinamikën dhe gjithmonë të arruajmë frymën. Në fakt, ata që e shikojnë Robertin duhet të dinë se çfarë ka te Roberti dhe të shpresin diçka tjetër. E njëjta duhet jetë edhe tek unë. Derisa ti e shumë specifik, shumë i fokusuar tek unë edhe emri libero është Liri. Dhe më thonë, prej një skaj në skajnë tjetër tematikave, të personajëve, të ngjarjeve, gjithë çka tjetër ne trajtojmë në emision. Na dojmë me ndru diçka, dojna me bo pak ma tërë. Se solosi nga ka punë, në qapë, nga pëndri që kjo... Mjaftushëm. Mjaftushëm që të po. Oshtë... Pse do një të bo një emisionin ma romantik. Ma romantik, pak edhe... Oshtë late night show, du të me konë pak ma tërë. Erionën e këm posë, Eriona ka posë kontratë edhe e ka kry, pas taj ka qenë në zonën me punë të vetë edhe me serialin e vetë, edhe... Ndoshta do këthet, ndoshta do e morin dykon tjetër. Ka pos interesim të madhë për vajzat treja, moderatore, qikat mira, po tu po të bo. E kum pos edhe një kukull, e kum lënë këtu një kukull asit butikave, ka qene ullëne, po dashke me ndru qdo javë, një ndru tesh, ata e folke shumë. Edhe tha, ti po shonë, Robert, tha, unë e kom një bo pak. Shtë që, mire ki, sështë, unë e këmë shti një loj, e këmë, adin, e kemi, tash kemi me lujtë nga, është pjesa, rubrika, pullat e Robertit, që i kemi sponsor nga Hepsi. Okej. Edhe, kemi me aktru. Te nuk e kia të farë problemi, kamë të bo një telefonat, edhe ta ledzojnë ato e shofim, qa kemi pregadit për ty. Kështu që... Surpriz që nga për... Po, kadal, kadal, në sezonin tjetër, besoj që edhe na kemi me shti dhe diçka tjetër. Plus, në po se këta të hepsit për binë ma herët. Po hanë shumë të. Shime këtu e po të hi. Do gjelave. Po vazhdojmë pra me rubriken pullat e Petritit, jo, po pullat e Robertit, nga hepsi edhe pastaj me një kongë për fund, do e përfundojmë këtë puntat. Pra, kjo është e rubrika pullat e Petritit që ka qenë nabetare, po tash e këna po pullat e Robertit. Dhe të mi hongër gjitha? Jo, nuk është loj për me hongër këto... A ki pare me veti, babush? Se këto me pare me vingta. Resull, nëse të me provu të qka, mund është lirësht me hongër, po ti ki përvojt keqe me gjevrek, nga mu krye punën.
mjafton lang. Me telefonat, qëre po ta bëjnë e ty, zakonisht na bon thirje, po ti son të e ki me bon një thirje. Resul, jenë gjitur në majën më të lartë në botë. Cila është maja më e lartë në botë, mentor? Monteveresti. U konë. A shurrit një tjetër, kësa ajo zvugluse, është e vjetër. A ki po më pleshni, që zvugluan, po. Jenë gjitur në majën më të lartë në botë, kem betur vetë. Telefonin e ki 1%. Po edhe 100% me posë, atje s'ka valë. Telefonin e ki 1%. Kënd do e thyrësh të kërkosh ndim. Kusht kish ronë merë me thyrë, mos nga të rego vish për me një emrin në telefon, edhe vish me një numër. Si leqtu? Mirë, veç numërin një. Pa, a jeshtë nështë që përgjët? Në qofë se veç jam atje në majën matë lartë në botë, e para që do të më boshtë, më lutë... Apo lajmërot? Apo lajmërot? Se edhe 1% para më ndohë. Edhe më lutë zotit që me bo lidhja. Hajde takë shumë. Hajde takë qyrim. I regrun kalëzve që shkove, për i ka. Po pëse po e gëzon grun, po. Kënoha që ta jo. Dhe në me të lemrua se vishë 1% i ko. Jo, më s'ma upë një vaktin. I vetëmi person që po më shkon mendja se kish me mund me bot diqka, edhe e ka të regua dhe tjera herë është Begjet Pacolli. A, e pa të shpëtu, bravo. Kujtojt në Afganistan atëhera. Në Afganistan. Aja s'telefon s'ka pos, leti po bateri. I vetëmi njeri prej shqiptarve që mundet me bot diqka t'il është Begjet Pacolli. Hajt ka shumë aftu lemrua. Alo, Begjet? Si ja je mirë, Resul Sinon jam telefon, veç 1% kam bateri, jam në majën matë lartë në botë, në Mont Everest, edhe jam vetëm. Nduhet një helikopter me ardhme më shpëtu. Undër prej lidhja. E ka nisë. E ka nisë. E ka nisë se ka dhe zë helikopterin, ja ka prej kopën e telefonit. Nëse nuk e nisë, aji... Qka përdi, kush mundet tjetër? Halil Kastrati me ja pagu. Halil Kastrati, po ose... Labi, për shembul, është humanitar. Po, humanitar, po. Tjetër kush? Kush kësh mujti, kush tjetër? Enver Idrizi, po. Po, mi hikarate mund të veresti. Mi hikarate mund të veresti. A, unë e kreva telefonat. E ke kreva, po, dhe, po. Nuk ka kush që lajmë. Bravo, Resul. Bravo, Haji Begjet. Ka bu kogjat mira, Haji Begjet. Ta është ta shofim që kjo është për mu, le të zëma, ta këqyrim. Ti ke shku me këndu live në një barë në Ferizaj. Edhe 5 minuta para se me dalë në skenë, ke nevoj me shku në banjo. Hynë WC, të mbyllët dera. Qka banë? Qka bëj? Pa e dhone, kam dykan që mu i me thirë. Po, mentor. Po, në alianizojnë pak, thuj ati DJ-t në Tjanoli që pak zoni se... Po, qysh s'ku morë, a në peti une që ju përshëndet atë e skena. Në WC-jëm zemër. O, bloku, dera, dera o bloku. Dera blindume. E që me botash? Qysh mikrofonin? Ku mërë ma kështi më rapa këtë në gjepë? Po, pa shazoti këtë e pasta. Bravo! Kërkoj folje, dhe sa të vinë ma regullu derën e vecës, kërkoj folje kretë publiku të Ferizajt edhe pronarit. Aman jo! Edhe ku po kënojna, sot dhe Ferizaj, qumore resull, o qita ka një qaj. Edhe ku po kënojna, sote Ferizaj, qumore rësullo, qitë nga ka një qaj. Edhe kro birbiri, on moje qërshis, Robert Prishtina Liz. Edhe ku po kënoj, sot e Ferizaj, Jasha premjetor, Domenika Zer.
kenit për qef O për pare s'keter të lale Për pare s'keter Ti kenit për qef o lale Ti kenit për qef Për poqe s'keter të lale Për poqe s'keter Falinderit Resulit Falinderit dritës që puna nolësh Që na ke boter Shifemi Javën tjetër, diaspora, Kosova, thank you klan Kosova, ndreshën e dritën, se on e shkova. Natën e mirë, shihem, thank you, Beti, faleminderit Resulit e vjetë. Faleminderit. Emision u mundësua nga Bira Lashko. Baba këtu.